L'abinat Tahiri nuk e ka me rolin kryesor në Akër, sa i përket mundësis për të votuar një qeverit e mundshme me Ramush Haradinajin kryeministër. Këtë primat të mërkurën ja mori shefi i tij Bexhet Pacolli. Ky bëri disa veprime interesante gjatë ditës, duke ngritur dilema nëse ka ndryshuar qëndrimin e vijave të kuqe me panin. Në një intervistë për televizionin publik, kreu i AKR-s thotë se i ka dhënë 10 ditë kohë LDK-s dhe vetëvendosjes për të dëshmuar se i ka numrat për ta bërë qeverinë. Në rast se jo, ka lënë të kuptojë që nuk preferon të mbajë vendin të bllokuar. Kjo dhomën të merret edhe si lëvizje e mundshme ka Kadri Veseli e Ramush Haradinaj. E diçka e tillë vetë se ka ndodhur, thonë burimet e Klan Kosovës nga PAN. Sipas tyre, tashmë është arritur marrveshja në parim me AKR-n, që kjo të bëhet pjesë e qeverisë Haradinaj. Akordin e fjale ka konfirmuar edhe një bërim tjetër, i cili ka thënë se Aleancës Kosova e Re pritet i takojnë Ministria e Jashtme dhe ajo e Shëndetësisë. Por si do të ushitet qytetarëve kjo marrëveshje nga AKR-ja? Klani më thënë se kjo parti kërkoi 10 ditë deri në zyrtarizimin e akordit, periudhë kjo të cilën do ta shfrytëzojnë për të bindur votuesit e saj rreth nevojës për t'u bashkuar panit. Ky është edhe intervali kohor të cilin AKR-ja e ka si ultimatum për LDK-n dhe vetëvendosin, të dëshmojë se kanë votat për qeverinë, gjë që s'do se do të ndodhë. Pas kësaj, Aleanca Kosova e Re, gjithnjë sipas burimeve, i bashkuat panit, me argumentin se nuk preferon ta mbajë vendin e bllokuar kur ka mundësi të bëhet pjesë e ecjes përpara. Këto gjëra me shumë gjasë Pacolli i foli të mërkurën kur u pa me Haradinajin, takim ky i cili u konfirmua për Ekspres nga zëdhënësi i AKR-s Muharrem Nitaj, i cili i ka quajtur konstruktive muhabetet mes të dyve. Mbase kështu diçka por edhe për siç ka thënë blokadën që pani po i bën seancës konstituive të kuvendit, ai bisedoi edhe me kandidatin e vetëvendosjes për kryeministër Albin Kurti, të cilin e pa para mandatarit të panit për shef qeverie. Një foto me të e postoi në Facebook në orët e pasdites. Klan Kosova tentoi ta kontaktoi Pacollin, por nuk ja doli. E këshilltari i tij Jetlir Zyberaj ka mohuar arritjen e marrveshjes me Panin,